Përgjësia nuk mund të fokusohet tek një drejtor policie apo tek një policë. Ajo ka të bëjë me platformën e qeverisës dhe me dështimin e kësaj platforme. E vërteta është se pas zgjedhjeve të 29 qershorit, po bëhen gati 2 vjet, vendi nuk qeveriset dhe rënd dhe qetësi në Shqipëri nuk ka. Duhet pranuar se qeverisja është vetëm në Tiranë dhe mund të bëhet fjalë për rënd dhe qetësi ndoshta vetëm në Tiranë, pavarësisht se këtu ka pas ngjarje. Veriu i Shqipërisë është i paqeverisur, jugu i Shqipërisë është i paqeverisur. Në vetë strukturat e policisë ka parcelizime dhe vetë strukturat e policisë dhe skafistët i kanë lidhjet vertikale deri në politikanët e lartë të shtetit, në parlamentin shqiptar dhe në qeverinë shqiptare. Mua ka bërë përshtypje një deklaratë e drejtorit të policisë Koçiu, kur tha përpara në momentet që miratohesh e përgatitesh ligji që do të ketë do veprojmë me shtet ligjor, do të veprojmë sipas ligjeve, duke hedhur idenë se dikur bllokimi i skafeve në Vlorë ka qenë për pa ligj. Ktu nuk është çështja se ka munguar ligji ose se mungonte ligji, ose se nuk ka ligj për të bllokuar skafet. Problemi është se nuk ka vullnet politik. Kur ka pas vullnet politik në kohën e qeverisës së Partisë Demokratike në vitet 94 dhe 95 dhe 96 në Vlorë, në molet e Vlorës kanë qenë bllokuara 150 skafe. Pa nëse dikush i merr në mbrojtje. Nëse gjinushi, broka apo dikush tjetër i merr në mbrojtje, pjesët e grupet e këtyre skafistëve sigurisht që nuk mund